Është koha të rikthehemi ngjarjes së rëndë ndodhur ditën e djeshme në Elbasan. Kësaj herë do të shohim se cila është situata e plagosur e cilët gjenden të shtruar që prej ditës së djeshme në spitalin e traumës në Tiranë, Pavlo Vuksani dhe Emilian Prenga. Dhe un kam në lidhje të drejtë për drejtë Gjensila Kodrë nga spitali i traumës. Gjenit, përshëndes. Çfarë informacione ke për gjendjen shëndetësore të tyre? Përshëndetje, Joli. Tre nga katër plagosurit e ngjarjes së ndodhur ditën e djeshme në Elbasan morën mjekim më të specializuar në spitalin e traumës. Bëhet fjalë për Emilian Prengën, 39 vjeç, Pavlo Vuksani, 50 vjeç, si dhe punonjësja e policisë efektivja e Shqiponjës, 27 vjeçaria Gjensila Sota. Duke ju referuar burimeve zyrtare pranë spitalit të traumës, aktualisht po merr mjekim vetëm 39 vjeçari Emilian Prenga. Ai i është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale në fakt nga ana e bluzave të bardha. Fatmirësisht mund temi tashmë ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërsa dy personat e tjerë, si Vuksani ashtu dhe efektivja e policisë së shtetit, kanë lënë ambientet e spitalit të traumës. Duke ju referuar njëtave burimeve Juli, në fakt Emilian Prengan tashmë është i shtruar në pavion dhe në gjendje më të mirë shëndetësore, ndërsa ka marrë një plumb në bark, por nuk i janë prekur organet jetësore, duke bërë që dhe gjendja e tij të jetë më e rikuperueshme dhe më e qëndrueshme tashmë dhe momentet që ne flasim. Ndërsa personi tjetër i plagosur, Pavlo Vuksani, kishte marrë vetëm një gërvishtje në qafë, sapo ka marrë mjekimin gjatë orëve të mbrëmjes së djeshme, ai ka lënë ambientet e spitalit dhe njëkohësisht gjatë orëve të pasdites së djeshme ka mbërritur nga spitali i Elbasanit në këtë të traumës në kryeqytet edhe punonjësja e policisë së shtetit efektive e Shqiponjave, e cila mbeti e plagosur me një plumb në këmbë gjatë përplasjes me armëzjarri, ku në fakt mbeti i vrarë edhe Pierin Gjuvani, ndërko aktualisht në flasim, ajo ka lënë ambientet e spitalit të traumës dhe ndodhet në gjendje më stabil dhe më të mirë shëndetësore. Të pak të në këto kanë qënë informacione që kemi mundur të marim edhe nga bluzat e bardha të spitalit të traumës, ndërsa i vetmi person që vijon të marim mjekim për shkak të plagës që ka pasur një plak të ishpuset, pak të në duke referuar burimeve, ka qënë 39 vjeçari Prenga. Po, Gjeni, të lutem, më thuaj, ka forca policia të shtuara në spitalin e traumës së pari dhe së dyti. Personat e plagosur janë pyetur nga grupi hetimor, pra oficerët e policisë gjyqësore kanë mbritur për t'i marrë në pyetje dhe nëse ke informacion për çfarë është dëshmuar do ishte me interes. Sigurisht, në fakt ditën e djeshme është tentuar fillimisht merre në pyetje të paktën persona që ndodheshin në spitalin e traumës. Qoftë efektivi e policisë për të treguar dinamikën, duke qenë se ka qenë dhe një nga dëshmitarët okulare, po ashtu edhe dy të lënduarit e tjerë, si Prenga ashtu dhe Vuksani, por nuk është mundur të përfitohej kjo marrje në pyetje. Ndërsa ditën e sotme, paktën duke u referuar burimeve, persona që do të pyeten si Vuksani, duke qenë se ka lënë ambientet e spitalit të traumës, po ashtu edhe efektivja e Shqiponjave Gjensila Sota, por në fakt do të merren pyetje nga ana e oficerëve të policisë gjyqësore të Elbasanit. Ndërsa për sa i përket Prengës, 39 vjeçari ende nuk është marrë në pyetje për të deklaruar dhe rrethanat e ngjarjes apo gjithë dinamikën dhe se çfarë ai ka parë në këtë ngjarje, duke qenë se ka qenë dhe një nga dëshmitarët sigurisht okular. Ndërsa për sa i përket situatës në spitalin e traumës, në fakt juli mund shohim që nuk ka prezencë të ndryshe nga dita e djeshme, nuk ka prezencë të shtuar të uniformave blu të policisë shtetit, por në fakt pak minuta më parë ka pasur dhe familjar të 39 vjeçarit Emilian Prenga, ky i fundit kërkoi të kishte një takim me ta dhe sigurisht që për aq kohë sa tashmë ndodhet në pavion dhe jashtë rrezikut për jetën, kjo gjë nuk mund t'i mohoj. Në fakt ne tentuam të flasim dhe me ta, por ishte sigurisht e pamundur. Gjeni, falenderoj. Faleminderit atëherë edhe për këtë raportim. Ishte Gjensila Kodra nga spitali i traumës, ku janë tre prej plagosurve të ngjarjes së rëndë të ndodhur ditën e djeshme në qytetin Elbasanit.